Pas suksesit me 4 pika të Maka Mobile në qytetin e Pejës, themeluesit kanë vendosur me na gëzu që edhe në kryeqytet ta kemi një Maka Mobile ku do të drejtohemi për telefona të mirë, cilësor dhe me çmim shumë të arsyeshëm. Hapja e një pike të re të teknologjisë në kryeqytet ka tërhequr vëmendjen e qytetarëve dhe dashamirëve të pajisjeve mobile. Maka Mobile ka inauguruar dyqanin e saj më të ri në Prishtinë, duke sjellë kështu një gamë të gjerë produktesh dhe shërbimesh moderne për gjithë klientët. Në një atmosferë festive, me praninë e mysafirëve të shumtë, përfaqësues të bizneseve dhe qytetarëve, ceremonia e hapjes u shoqërua me prezantime të produkteve më të fundit në treg, ofertave speciale dhe surpriza për të pranishmit. Themeluesit e Maka Mobile theksuan se synimi i tyre është të ofrojnë cilësi, besueshmëri dhe shërbim profesional për çdo klient. Mirë se keni ardhur në pikën më të re në Ulpianë. Vazhdojmë pas suksesit me 4 pika të reja. Me pak fjalë, dyqani i ri pritet të bëhet një pikë referimi për të gjithë ata që kërkojnë telefona të mençur, aksesorë dhe shërbime teknike, duke ndjekur trendet më të fundit të teknologjisë. Me këtë hapje, Maka synon të forcojë edhe më tej prezencën e saj në tregun vendor dhe do të jetë më pranë klientëve të Prishtinës. E juve nuk ju mbetet asgjë tjetër veçse të kënaqeni me ofertat e fundit të Maka Mobile më të mira dhe cilësore. Nxitoni, bëni zgjedhjen e duhur.